Këshilli i lartë i prokuroris pranoi kërkesën e inspektorit të lartë të drejtësisë për shkarkimin nga detyra të prokurorit pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec, shkelqim Kokona. Inspektorit i lartë i drejtësisë e akuzon për shkelje të rënda profesionale, ndërsa hetimi disiplinor ndaj tij kishte nisur pas një informacioni të prokurorit të përgjithshëm për shkelje procedurale gjatë veprimtarisë hetimore, për fajësimin të ndjekjes penale në gjykim si dhe për shkelje të normave etike. Nga ILD u faktua se në periudhën 2018-2021 magjistrati kishte pasur sjellje të përsëritur rifuzuese në mosmaje në dorëzim të dosjeve. Kishte mos pjesmaje të përsëritur në seansa gjysore, ka kryer përfundim të, të qështjeve me vendim si prokuror, pa proceduar me kalimin e tyre me kërkes në gjykat dhe mos nëzirje të urdrave për ekzekutimin e vendimeve gjysore të dënimit me burgim. Hetimi disiplinori i lëdës provojë se Kokona kishtë pasur sile të përsëritur dhe të rënd të regullave të solemnitetit, regullave të mjërsjelës në mardhënjët me palët, me drejtuesit e prokuroris, me gjyqtarët, oficer të policis gjyqtore, si dhe me personelin administratës e administratës të prokuroris dhe të gjykatës. Magistrati Kokona është me eksperiencë për 28 vitesh në sistemin e drejtsis.